Përshëndetit, nderuar drejtshikues, juftojmë si zakonisht në këtë orë në ekranin tuaj në kanalin Saranda Televizion në edicionin informativ të lajmeve. Ditën e sotme, kryetari i bashkisë zoti Stefan Çipa ka pritur në zyrën e tij kryetarin e bashkisë së Strugës Maqedoni, zotin Zeadin Sela, me të cilin kanë shkruar një marrëveshje binjakëzimi midis dy qyteteve, Sarandës dhe Strugës. Merrte pjesë në këtë takim dhe kryetari i Këshillit Bashkiak, zoti Krenar Islami. Kontaktet e reja në këtë sezon veror bëjnë që të zgjerohet edhe harta e binjakëzimeve me Sarandën. Prania si pushues këtu e kryekomunarit të Strugës në Maqedoni ka nxitur iniciimin e një procesi të ri binjakëzues me Sarandës dhe Strugës. Ky ka qenë qëllimi i parë i takimit në paraditën e 22 gushtit mes kryebashkiakut të Sarandës Stefan Çipa dhe kryekomunarit të Strugës Zeadin Sela. Kryebashkiaku Çipa i ka paraqitur homologut të vet profilin turistik të Sarandës duke u ndalur në ofertën e përmirësuar të kësaj vere dhe në burimin turistik që është duke u shënuar si vjet. Pasi pritet të kalimi dhe i pritshmërive prej 100.000 turist më shumë. Një shtim të dallueshëm të flukseve turistike, të huajve dhe vendasve, ku në këtë kategori ne llogarisim edhe ata që vijnë nga trojet shqiptare, u shpreh Çipa. Pas kësaj kreu i bashkisë së Sarandës, Çipa, i ka folur për përpjekjet që bëhen nga qeverisja vendore për zgjerimin e kufive të sezonit për të mos mbetur vetëm tek turizmi i detit dhe i rrërës, si dhe për një zhvillim të integruar që i paraprinë zgjerimit të territoreve të përcaktuara me reformën e re territoriale. Kryekomunari i qytetit të bukur të Strugës, i banuar në masën 60% nga shqiptar, tha se Struga ka të zhvilluar turizmin e verës, ndërkohë që bëhen përpjekje për zhvillimin edhe të turizmit dimror, pasi kushtet janë. Sela u ndal edhe në sfidën që ka qeverisja vendore e Strugës për të qeverisur me një filozofi të ndryshme nga ajo që ka qeveria qendrore, edhe për shkak se në shkallë vendi shqiptarët nuk janë forcë determinuese, ndërsa në Strugë dominojnë shqiptarët. Kryetari Çipa e Sela shkëmbyen me shtyre dhurata simbolike të Strugës dhe të Sarandës. Pas kësaj ata kanë nënshkruar protokollin e miqësisë dhe bashkëpunimit me Sarandës dhe Strugës, sipas të cilit bashkëpunimi do të përfshijë fushën e kulturës, arkeologjisë, arsimit, sportit, ekologjisë, ekonomisë dhe turizmit, në të cilat do të orientohen përpjekjet e përbashkëta për zhvillimin e dy qyteteve. Ky ishte hapi i parë iniciuesi binjakëzimit me Sarandës dhe Strugës, pasi protokolli dhe marrëveshja e konkretizuar për fushat e bashkëpunimit do të duhet të nënshtrohen vendimarrjes së këshillave përkatëse, bashkiak e komunar, për të fituar vlefshmërinë ligjore për zbatim. Në ceremoninë e nënshkrimit të protokollit të miqësisë dhe binjakëzimit midis dy kryetarëve të dy qyteteve ishte i pranishëm dhe kryetari i Këshillit Bashkiak të Sarandës, zoti Krenar Islami. Të gjitha planet vendore të miratuara deri tani do të pezullohen deri pas zgjedhjeve vendore të vitit të 2015, ka deklaruar kryeministri Rama në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Territorit. Të gjitha planet vendore të miratuara deri më tani do të pezullohen deri pas zgjedhjeve të 2015, kështu deklaroi kryeministri i vendit Edi Rama gjatë mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Territorit. Vendimi do të miratohet nga Këshilli Kombëtar i Territorit, i cili është mbledhur sot paradite. Kryeministri akuzoi vendorët për dhënie lejesh barbare që kanë shkatruar vendin, duke kujtuar se pasuria më e madhe e vendit është bukuria, ai ka premtuar ndalimin e çdo spekulimi me leje. Ky është një vendim që do të merrej edhe pandarin e re administrative në kushtet kur eksperjenca e tregon që interesi fazës së fundit të mandatit ka sjellë plagë shumë të mëdha. Kemi raste flagrante të lejeve të dhëna pare gjatë fushatës nga autoritete vendore të papërgjeshme. Mjafton të shohim vijën e bregdetit e të bëjmë përputhje të shëmtive që shohim për të kuptuar se pjesa më e madhe e shëmtimit ka ardhur si rezultat i dorëshimit të periudhës para e gjatë zgjedhore. Kryeministri tha se vendorët do të japin leje për raste përjashtimore dhe në funksion të interesit publik kombëtar dhe interesit për të zhvilluar në këtë vend veprimtari prodhuese, jo për të uzurpuar çfarë ka mbetur nëpër qytetet e bëra cop e çik për të ngritur pallate, por për t'i hapur rrugë zhvillimit që ka të bëjë drejt për drejt me turizmin, industrinë, bujqësinë dhe krijimin të vendeve të punës, dhe jo me rritjen e një stoku të apartamenteve që edhe sot janë të pashitura.
Ndaj, si pas ti, nisma që do të ndërmarë qeveria së bashku me këshillin kombëtar të territorit është procesi i frenimit të këtij fenomeni, ku një efekt pozitiv do sjell ndarje re administrative. Një fenomen dramatik ka shoqëruar Shqipërinë në gjithë këto vite, që është fenomeni i shkatërimit të burimeve tona, të burimeve strategjike që janë territori dhe gjithë pasuritë natyrore. Fokusimi nga njëra anë do të jetë tek pjesa që ka të bëjë me frenimin e inercisë që ka kapur këto vite me vendimarrjen e njësive vendore, të cilat janë përgjegjëse për këtë shkatërim. Nga ana tjetër, hapja e disa proceseve të reja brenda procesit të madh të ripërtëritjes, duke ndërhyrë në një rëndësi për zhvillimin e vendit tonë. Kryeministri u shpreh se qeveria është e vendosur për t'i hapur rrugën me çdo mjet demokratik një modeli të ri ekonomik e social. Do veprojmë me të njëjtën strategji që janë transformuar vende që kanë mbetur në mëshirë të fatit. Kreu i qeverisë dha garanci se çdo abuzues i territorit pa dallim do të ndëshkohet nga ligji. Do të ndjekim këmbakëmës çdo abuzues me territorin, qoftë ky individ apo subjekt që pa leje ndërtimi operon duke bërë kontributin masakër, qoftë ky abuzues që ka bërë gati leje ndërtimi që nuk zbaton asnjë ligj dhe asnjë normë etike dhe s'ka dyshim që kushdo që mendon se duke vënë mëtutje tullat duke i shpëtuar ndëshkimit dhe shëmbjes veprës penale do përballet jo vetëm me fadromat e inspektoriatit, por edhe me policinë. Në lidhje me kritikat e bëra në media së fundi për rolin e tij në skandalin e Sarandës, ka reaguar ashpër deputeti socialist zoti Koçë Kokdhima. Deputeti Parti Socialiste për Sarandën, Koçë Kokdhima, ka reaguar ashpër ndaj kritikave të eksponentëve të politikës dhe medjave lidhur me rolin e tij në skandalin e sekretarit Agron Cane. Teksa ka pohuar se Cane duhet përgjigjet para drejtësisë. Kokdhima i është përgjigjur edhe kritikave në mediat. Duhet sqaroj se Cane nuk ka pasur kompetenca të autorizuara nga unë për të krijuar marrëdhënie ndikuese me qytetarët. Gjithë raportet e tij me Elvira Gegën janë personale, të pa autorizuara nga unë dhe jashtë funksionit të tij. Për gjithçka që ai akuzohet s'ka lidhje me veprime autorizime apo mosveprime të mia. Cane është në duart e drejtësisë dhe duhet të përgjigjet përpara saj. Këtu ka mbaruar puna jonë me të. Koalicioni mes opozitës politike dhe disa medjave pranë Saliut e Bashës meritojnë një shqyrtim të kujdesshëm e të qetë për të shpjeguar përfitimet politike dhe jo vetëm që donin të nxirrnin nga kjo ngjarje, madje edhe në dëm të gjykimit të vetë kësaj ngjarje përmes spekulimeve, mashtrimeve, shpifjeve, urrejtjeve të verbra, politizimit dhe mjerimit etike profesional që i karakterizon. Ka pohuar Kokdhima. Duke sqaruar pozicionin e tij gjatë viteve 90, Kokdhima thekson se ka bërë rolin e një opozite konstruktive pavarësisht forcës që ka qenë në pushtet. Mbas arrestimit të grupit të prostitucionit që vepronte tek parku Misia në qendër qytetit, policia e Sarandës vazhdon punën për zbulimin, goditjen dhe dokumentimin e rasteve të tjera të kësaj natyre. Sot më datën 18 gusht, strukturat e hetimit të komisariatit të policisë së Sarandës finalizuan me sukses operacionin Shkëndija dhe arrestuan shtetasit Nazike Sulejmani, vjeç 49, lindur në Skrapar dhe banues në Sarandë, e dënuar më parë për ushtrim prostitucioni. Kostaq Gjini, vjeç 38, banues në Sarandë, bashkëpronar i një hoteli në Sarandë. Lulzime Tahiri, vjeç 29, me banim në Sarandë. Brunilda Novaku, vjeç 20, me banim në Sarandë. Arrestimi tyre u bë për veprat penale të shfrytëzimit të prostitucionit, ushtrim prostitucioni dhe mbajtjes lokaleve për prostitucion, si dhe u proceduan në gjendje të lirë për shkak të moshës, edhe shtetasja Këgjini, vjeç 68, bashkëpronare e hotelit ku ushtroi prostitucioni. Vazhdon puna për zbulimin, goditjen dhe dokumentimin e rasteve të tjera të kësaj natyre. Sipas burimeve nga policia e Sarandës, mbrëmjen e djeshme janë aksidentuar rënd dy persona, njëri në fshatin Nivic të komunës Lukovës dhe tjetri në Metoq. Për shkak të gjendjes së tyre të rëndë shëndetësore, të dy personat janë transportuar në Tiranë. Dy aksidente të rënda kanë ndodhur mbrëmjen e djeshme në Sarandë. Në fshatin Ivic të komunës së Lukovës, një 34 vjeçar, Fotaq Papagjika, është rrezuar nga pema e fikut dhe ka marrë plagë të rënda në kokë. Ndërkaq në fshatin Metoq, një 58 vjeçar, Nebi Bajaj, është rrezuar nga një depozit ujë duke marrë fraktura të shumta në kokë dhe trup. Sipas burimeve të policisë, të dy të aksidentuarit për shkak të gjendjes tepër të rëndë janë transportuar urgjentisht me ambulancë për në Tiranë. Në mesditën e sotme është dhënë një deklaratë për shtyp ku përgënjeshtrohen abuzimet që bëhen nëpërmjet mediave në lidhje me pozicionimin e deputetit Koçë Kokdhima. Kur arrin tuaj
këtu në institucionin e paraburgemit të Sarandës. Tu sqaroi një fotografi të botuar në datën 20 gusht 2014 në gazetën Relinja Demokratike, e cila nuk përkon as me vendin, as me kohën në të cilën është shënuar këtu në diqiturin e fotografisë. Këtu thuat që kjo fotografi është bërë në komisariatin e policisë. Këtu jemi në ambjendet dhe para burgimit, të cilat varen nga Ministria Drejtësisë, se nuk kanë asnjë lidhje me Ministrinë e Përgjithshme dhe komisariatin. Vetëm se ne jemi në një godin bashkë me komisariatin. Njëkohësisht, data e fotografisë nuk është data 15 gusht që thuat këtu në gazetën, po është në 15 korik ditën kur deputeti Koço Kokdima me kërkesën tonë erdhi në ambjendet e paraburgimit, bile, vizitoi dhe të paraburgosit, mori kërkesa dhe ankesa e tyre, sidomos me kushtet e paraburgimit dhe duke marrë parasysh kërkesa e tyre dhe vështirësit që ekzistojnë në paraburgimin e Sarandës, i cili ka 7 vjet që është krijuar dhe nuk janë bërë investime e ndryshime, nxori një fond për 15 milion lekësh të vjetra për të rikonstruksionuar godinën, njëkohësisht për të bërë disa ndryshime është çelur fondi dhe kemi filluar nga punimet, kemi bërë skarat në të gjitha portat e paraburgimit, që ulëtsojmë kushtet e ajrimit të paraburgosme, kemi quar ujtë të pishin në paraburgim dhe të bëjmë disa ndryshime të tjera në vazhdim të punës tonë. Është e drejta e deputetit të vizitojë. Po, pas vizitës që është fotografuar në këtë foto. Dhe kjo foto pikrisht është bërë në këtë vend që ne bëjmë intervistën sot. Pikrisht në këtë vend. Nuk ka asnjë lidhje me komisariatin e policisë dhe nuk ka asnjë lidhje me ditën ku është arrestuar personi që thuhet në fjalë. Nuk ka asnjë lidhje me atë. Kjo është një qëllim fisnik i deputetit Koço Kokdima që vajti takoj ata njerëzit të cilët u shpërvuan një pjesë e lirisë, por nuk është privuar e drejta për të jetuar dhe për kushtet e unë të kërkoj të përmit rrugëve ligjore deri në denoncim edhe në Të nderuar teleshikues, ndoqët edicion e lajmeve të ditës së sotme, ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim në edicionin e radhës.